Banorët e rrugës 28 nëntori në një simpul qimas shprejnë se janë të pakënaqur nga pushteti vendor, pasi problemet e tyre nuk kanë asnjëherë zgjidhje. Mungesa e infrastrukturës dhe kanalizimet e ujrave të zeza janë probleme që banorët I kanë shfaqur her pasere edhe tek administratori I kësaj njësie. Ata shprejnë se premtimet janë të shumta në kohë fushate, por më pas çdo gjë ngelet në ares. Problematika që kemi ne dhe është bërja kanalit dhe pastrimi këtu përpara. Edhe ujrat e zeza të dalin sa më parë në kanal si që është bërë largjet poshtë. Këtu mungon të 11 vitesh, që kur është bërë ajo dhe këte mungon që s'ka së është bërë, se 11 vitesh u bërë poshtë në largjet. Këtu s'u bërë se ikë në ata dhe në korqë dhe se edhe ma. Rruga ka qenë më mirë se para 10 vitesh se sa që sot. Sot është bërë më keqë se kure pastrojnë kanalin, se këtu mushe me ure të zeda këj kanali, të gjithë zona ka ku I qonë. Për pjetë nuk shkon këte do dali. Dhe bon, komuna bëri këtë kanalit. Unë e kam ngritu një 2-3 herë. E kanë parë, adhë gjë su bë, adhë gjë. Ka 15-16 vitë që kam e ardhur unë këtu, këtu nuk është vendorë farë. Qine kjo është tylla këtu, deri atje poshtë nuk ka drita natën. Pusë, taksat I paguajmë çdo muaj. Lehe këto kanalizimet përse në zotët, hujrat e zeza, bje shiu. Të gjitha po jesu paguajme taksat, pse të mos bëhet kjo, aqë rrugës. Në ditët me reshë shiu, vështirësit janë më të shumta për ta banor, pasi hujrat e zeza ju futen edhe në shtëpi. Ata I bëjnë apel institucioneve përkatëse që problemi tyre të marrë një zgjidhje dhe mos ngelet më në vesh të shurdër. Administratori I njësisë administrative Buçimas, Alfon Soldashi, është prerë për televizionin sot shtatë se është në dieni të problematikave të shfaqura nga banorët e kësaj rruge, por shumë shpejt do të fillojnë punimet për rikonstruksionin e infrastrukturës së rrugës dhe kanalizimeve të ujrave të zeza. Ditës së sotme mendojmë se do të vijë firma e cila ka fituar tenderin për punimin e kanalizimeve të ujrave të zeza, që do të vendosen tabelat në çdo fshat, në gjithë njësinë Buçimas dhe do të punohet paralelisht. Pra, nëse cilën fshat do të njoftohet që do të nisin punimet dhe nga atë që kemi komunikuar, do të nisin punimet javës tjetër. Sot bëhet njoftimi, javës tjetër nisin punimet në çdo fshat të njësisë Buçimas. Prandaj dhe ankesat e banorëve mendoj se do të marrin zgjidhje të menjëhershme nga ky problem. Kemi dhe ndryqimin që do të nisë dhe shumë shpejt, pas janë këto fazat e procedurat e tenderime, pas I ka ankesa dhe problematikat e ndryshme. Është dhe nëzidja dhe shumë shpejt pritet një ndryqimi, pas edhe banorët kanë këto ankesë.